Fenomeni i mjegullës së dendur ka përfshirë kukësin duke kufizuar fushpamjen, por dhe duke rritur rrezikun e aksidenteve. Si rrugët nacionale, por edhe ato rurale kanë qenë në ndrysnin e mjegullës, e cila ka detyruar drejtuesit e mjeteve të lëvizin nga dalë dhe me dritat e mjegullës në dezor. Po, ka dha, shumë. Po, ka mjegullë? Forte dendë, edhe ftoft. Nga vini ju? Për Gjakovës. E ku po shkoni? Dhe në Tiranë. Pak e vështirë. Ishte mjekë shumë. Kufizuat shpecim? Normal se po. Kishte policinë në rrugë për të ose... Ja, në poshë policinë. Asko. Nga vini? Në Kosovën. E ku po shkone? Shkodër. E në qarë pjesë kishte mjekë shumë? Pjesa Prizrenit e Kukësit. Kishte, Si pas drejtuesve të automjeteve që vinin nga Kosova, mjegula është prezente që nga Gjakova e Prizreni, më e dendur shfaqet në Kukës shprehen ata. Prej qimit Prizrenit dhe në hyrje të Kukësit mandje dhe diktyrt. Mjegula? Kjo zonë gjatë stinës e vjeshtës dhe të dimrit e ndjen thuaj se gjdo dit prezencen e mjegullës e dendur.